është u tha që do bëjmë reformën drejtësisë sepse Shqipëria duhet ta ndërsohet në Evropë. Nuk na hapen negociatat, ka qenë kështu apo jo, nëse jam i gabuar, më korrigjoni. Nuk na hapen negociatat nëse Shqipëria, nëse nuk bëhet reforma në drejtësi. A e bëm reformën në drejtësi? 140 vota. 7 ligjet kryesore që ishin, 40 e sa ligjet e tjera plotësuese, janë ndryshuar disa kryesore deri në 3 herë për se bie 16 për 6 vjet, se bie 16 për 3 vjet. Po. E më shpejt. Po marr sot ku jemi, deri 3 herë u ndryshuan ato ligje. Bashkë me ligjin u krijuan luan institucionet e reja drejtuese të drejtësisë dhe pastaj derivatet që dalin si spaku, GKK-oja e tjera. U ndov vetingu gjitha çfarë janë që ndodhen. Sa është afërsia drejt BE-s? Sa kemi lëvizur drejt BE-s të 8 vjet? Zero. Zero. A na thanë, bëni reformën, do jeni në Evropë. Ku jemi? Zero. Sa është, si thuash, ndikimi në ekonomi? Zero. Dhe vim tani tek tjetra, sepse kam frikë që kjo nuk u bë me kërkesë bashkimit evropian, se do dalim të pyetja, kush është bashkimi evropian? Kush janë shtetet e bashkura? Ta burokratët që sjellin projekte apo ato kryeministrat që vijnë vulën. Bashkimin i kam thënë, edhe tek juve madje. Bashkimi Evropian, ato kohë flas, ishin Merkel, Macron, zotëri. Ata vendosin. Kryeministrat e vendeve anëtare, le më tregoni prallat me sa burokratë hynë dalin në për Shqipëri. Kështu që edhe kjo reformë ishte një projekt i madh i një niveli të dytë dhe të tretë në Bashkimin Evropian dhe Këshillit të Evropës. Një projekt i madh i mbështetur shumë edhe financiar i një niveli të dytë dhe të tretë të burokracisë administratës amerikane. Kjo është edhe këtu te ambasada. Dhe këto, për çfarë ishin? Projekti ishte për të lëvruar ca para, për të lëvruar shumë para. Në çë kuptim e kam këtë? E tha Beci, tha, sa kishte kushtuar Beci prokuroria ndërtimi? 15 milion euro. Rregull? Edhe shumë afër. I nderuar. Sa ka shpenzu bashkimi evropian, sa ndër gjykata, apo shtetë bashkuar, apo kjo reform, s'ka rëndësime, nga kjo reform. Sa godina të reja gjykata është dhe prokurisht janë bërë? Zero. Reforma letrë është, do bërë shtë shkrushtë për letra, do e mirë ato është parlament. Do ndërtosh organet, pra ti kishe një këshillë lartë drejtësie, bërë dy këshillat veçantë nga këshillë lartë drejtësisë. Mund kënë shtu, ata rroga që i merë parasysh qeveria. Janë shtuar dhe shumë organet tjera përveç dy këshillave. Prit pra, që bëjnë një sekondë, kam tjetër, unë kam të investimi i nderuar. Sa duhet kishte kur ata pas kanë bërë të paktën një gjykatë, një prokurori 15 milionë. Po sot është bërë asgjë më. Vetëm reforma në letër është bërë dhe janë ngritur institucionet që i paguhen nga drejtësia shqiptare, nga qeveria shqiptare. E dini sa ka kushtuar reforma drejtësisë deri sot? Ka kapur 300 milionë euro i nderuar Luan. E çfarë është bërë? Kemi gjykata të boshatisura. Kemi një spak të qalë deri tani që ka shku deri në nivel maksimumi i nivel zëvendës ministri, deputeti dhe ish ministrash, as kur qysh më thellë, por më shumë se sa këta unë shoh zbrazjen e gjykatave nga vetingu dhe mos marrin parasysh, mos parashikimin nga kjo reformë se si do të mbushen, si do t'i vishë të ndihmë qytetarit në hallet e përditshme, mira dosje që presin.